Fare. Ne do bëjmë gjithë shtëpinë. Atëherë do keni dhe me televizorin mren, me tre Me pjesë. gjas do keni dhe manual brenda. Tashti, aga, nëse mundesh na jep një shenjë kur të fillojmë. Jo, kjo që në fillim nuk është e drejtë i herë, se ne Që sa kemi ne? tre pako, ju keni një. Mirë, dhe kjo është e vështirë, Se ëh, la vi, se la vi. Ajo është... Ah, Unë rris kolë, po hajde. Ma mirë. Se la vi mon shife, çfarë ami. duhet bëjmë A ju ne? gëzove kur të ra dyshi, Ju më i lutem, lirë? përqendroni se është me Gëzove kohë. kur të ra Dhe dyshi. Jo, s'u unë desha është me kohë dhe me çmim, më kujdes. Bëjmë Jo, urën vesh. desha njëshin. Po çfarë të bëjmë? Se ato i kom pas në këtu, pasaj... Po? Po, Po, shpirt. Faleminderit, shpirt. fillojmë. Shumë mirë. Mos i japim gjitha një kostit. Po dalës si dihet, nëse hanë sy. Prit, prit, buja, buja, mos u mundo. Po, buja. Po do ja lija, po kam specat për qëruar. Edhe më duhet të mbaroj shpejt. Zi, avash. Filloni me karriket goca se është më e lehtë. Ato janë për tavolina apo karrike? Ato janë për karriket, janë këto mbështetësit e karrikeve. Po. Hape këto. Tani, që të bëjmë më mirë? Ja, e shohim. Hapni këto avash avash. S'ka manual fare. Okej, s'ka manual, improvizoni. Po, buja, se ti je më i fuqishëm, e hap do të këtë? Kjo është këtu. Yes, kjo është kështu. Po, është ajo dyshja. Zër. Okej, faleminderit. Kjo është dyshja. Kjo duhet jetë pjesa e këmbëve. E karrikës, po, qëre aty që shiki. Është kjo që i mohet. Tashti, na nisni formon e pak, unë e mjena me hapjet. A keni në ide juve? Ja, sa t'japim gjithë veglat, se kemi ide, do të... Ide sa dush veç a Do ka të ketë pula. një qese kështu me kështu me vida, diku. Mos janë ato vidat, ato që kanë vendosur aty. Jo, ato janë koka për trapanin. Ah. Levis, me nënë e qysh i bjem kjo. Ja, ku janë Mos vidat. e merr ato më qa Janë doha. aty? Ja ku janë vidat. Okej, Ja ku është dhe manuali. okej. A është për karriket? Për karriket dhe tavolinën bashkë. Okej, shkojna, seni parë. Karrikja. Me sjell ato pak romet. Kjo delet e pronë, këto dy veglat janë kot, megjithatë. Tashti na e Fillojmë formoni. me karriken e vogël. Po. Është çështje fati, o Ilire, mund të të kishte rënë edhe ty kjo. Ke pse mërzitesh do? Me Liri merresh ti. Lirit edhe po ti kishte ra kjo prapë do ishte i mërzit. A të tash po aneti ke venin? Jo. Me pse? që që jam i mërzit. Ky ishte fati im. Po, po, fati. Unë po them ndarja nuk është e bilancume. Kemi edhe atë tjetrën aty, ë? Po, ajo është tavolinë. Tavolina. Tavolina. Të bëjmë nga gjithë nga një kështu. Po leni të hapme se nuk vyn ajo gjovë. Na vyn karrikja e parë, u bo qështu. Tashti, ma vendosni që karrikë. Gocat nuk marrin vesh. Po s'ko gjo, jo një më jone, që ata po them ngom një mu, se me si s'me një vesh. Sikur unë që ngoj qasonin për plot. Kjo është me unë pështet. Kjo është të dyshja, është aja madhja, kjo s'është e vogla. A tjetrën të voglën? E, kjo me njënën nga tashti cila mund t'i bjen e vogla. Po, një shtrap kështu. Po, ajo është për të ulë, kurse kjo është për të mbështetur. Po, për të mbështetur. Kjo është për të mbështetur. Gjë e tillë është. Po. Për të ulur, për të mbështetur ajo tjetra. Po. Kjo janë bashkë. Romir, shif. Atë. A, që atë. Buja, buja. Hapi këtu, hapi këtu, të lutem gjitha. Ashtë. Shumë bukur. Ashtu, kjo është e para me këta. Të dyja. Një shtraf, një kështu. Po. Tashti ku ta gjejmë këtë ne? Ç'është ajo? Është ajo që... A, që këtu ku që? Shife Që, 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 që? Që këtu Shife ku? tash. Shife tash. Që e gjeta këto? Ajo i futet këto. U, se na bi. Ma jep ma jep atë që ulesh. Ma jep një nga ato që ulesh. Kjo, Kjo? këtë, këtë. Jo, jo, ajo është kështu. Është me mbështet. Mbështetëse është kjo? Kjo është Këtë që ulesh. Kujdes gishtat. Romir, po dush me ja fut edhe këto. Veç një sekondë, bujar, sa t'i gjej anën. Që thot me fut me kështu. Ja këtu. Bujar. Fillojmë këtu si fillim. Po, ma le mu se e kom gati. Heke atë, heke, heke. Heke se do, e do me këto. Bjere. Tashti. Unë e ta moj, ti bënja me shtraf. Vetëm një sekondë, ta qisim nga vrima tjetër. Po, po, ato. Ashtu. Ashtu. Që, që, që. Do, do, një sekondë, sekondë, bujar. Sekondë. Tashti ja bëj me këto. Sekondë, bujar. Jo, jo, me këto thot. Ruj, ruj pak, ruj një sekondë, një sekondë. Një sekondë, bëj provë. Jo, jo, Romir, jo, Romir. Jo, prit, dëm prit, kështu me prit, këthi. prit, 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 jo, jo, nuk jemi, nuk jemi. Nuk jemi se kjo ka dy vrima. Nuk jemi. Ma jepi sekond. Ma jepi sekond, të vjes mos kuptoj një gjë më shumë. Ma jepi Po, sekond. po, e pa kështu, jo kështu. Atëherë. Nga këtu fillon. Ë X2. Jo, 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 ishte kjo. E para. E, këtu. Njëshi. A, jo, jo, këtu. Këtu me dy kështu, dy, Me dy rondele. po. Me dy rondele. Okej, marr dy unë. Ke ke kjo fillohet ke kjo. Tashti, shikoje, janë këto dyja, janë gjata ato? Fillohet ke kjo. Jo, janë të vogla. Janë të vogla, që gjata që janë. E kupton? Kuptoj, Po. Janë të vogla trasha, qëri këto. I gjeta dyjat, to dyja i kena këtu. Ajo është doreza. Po doreza po me çka të rish pastaj kur ta montosh. Prit një herë, bëj një herë këtë pastaj. Ajo është doreza, ajo e drejta. Dy copa ka njëra që është e mobilja, njëra që është këtej. Apo po, vazhdon shpejt. Ha? Po i bën një vizë shpejt. O, Romiri, ajo tjetra që ke në dorë teke, i bje për pjesën mrapa. Kjo, kjo është mbështetësja Po, këtu. ndërsa ajo tjetra është pjesa e... Si kthesë, që është ajo? Kurse kjo është kjo që rrin Ne e kom. dojmë këto anash, ose jo. Ne e dojmë këto poshtë njëherë, këto që... Jo ato anash, ajo poshtë e drejtë. Mirë, Romir, mirë, po sikur të bëjmë një gjë tjetër. Këto mbështetëset me i bë me këto. po ta bëjmë... Këto mbështetëset me i bë me këto. Po, po, po dalim komplet jashtë Mbështetëset. qëre vlla, këtu. Atëherë, këto janë mbështetëset. E ke në të kundërt, si në të kundërt më duket. Nga ja. Ose është e kësaj këtu. Apo okej. Ma jepi çik. Ma jepi çik atë, Kono. ma jepi çik atë të vogël. Vidat e vogla i futen këtu. Çka ka të vogël?